dini problemet që me dialogun, e dini kërkesat që janë tavolinë për Kosovën, dhe po ashtu, e dini për strategjinë e re nacionale të sigurisë amerikane, e cila është botuar në kohët e fundit, dhe mendoj që partitë politike në Kosovë kanë marrë shënim, sepse janë gjëra që janë... Kanë marrë shënim, thoni? Po mendoj që kanë marrë shënim, sepse do duhet ta bëjmë fakt. Çdo që futet në pushtet do të merret me këtë çështje, apo do reagojë kushdo që është në opozitë. Domethënë nuk është kjo, domethënë gjë që është vetëm me fol në përstudie televizive si ne, është çështje që ata do marrin përgjegjësisë për këtë gjëra, nuk janë gjëra tjera. Që do thotë që, domethënë ne atë që kemi është ditur parimisht është tashmë në dokument zyrtar, se cilat janë ndryshimet në politikat amerikane të sigurisë edhe politikën e jashtme në këtë aspekt. Kështu që, domethënë, klasë politikë e Kosovës duhet matet mirë për të marrë përgjegjësitë e veta dhe nuk mund më të akuzojnë të tjerët se ata bën kështu ose bën kështu,